Sali Berisha doli sot për të sulmuar Edi Ramën për atë që po ndodh në Britaninë e Madhe me emigrantët shqiptar. Berisha akuzon kryeministrin se është duke e kthyer në çështje politike shqetësimin e qeverisë britanike për emigrantët shqiptar. Nën Grata deklaron se arkitekti i kësaj drame është Edi Rama, ndërsa dënon gjuhën e këtij fundi duke thënë se ai e di efektin e eksportit të krimit në një shoqëri tjetër. Autor kryesor i kësaj drame theksoi edhe një herë është Edi Rama. Arkitekt kryesor i kësaj drame njerëzore është Edi Rama. Jan lidhjet e tij të tmerrshme me korrupsion. Janë vjedhjet e tij në afera qindra dhe qindra milionshe. Janë rrëmbimi i votës, çka bëjnë që këta qytetarë të pashpresë të lënë vendin e tyre. Janë lidhjet me krimin dhe drogën personalisht e Edi Ramës, Olsi Ramës dhe qeveritarëve të tjerë. Për këtë çështje Berisha qëndron krah autoriteteve britanike se kanë të drejtë, po për nën gratën që i dhan po këta, pse i sulmon si të korruptuare që ja kanë futur kot? Saliu dhe Iliri e kanë kthyer në slogan fushate këtë çështje fundja kapçat-kapësh, se këta kujtojnë se e ka fajin vetëm Edi Rama për këtë punë. Harrojnë se këta njerëz po ikin nga që këta të dy nuk i konsiderojnë fare, se po të ishte ndryshe do prisnin edhe disa muaj për zgjedhje ose do ju bashkoheshin për të rrëzuar Ramën. Sulmeve të Saliut dhe Ilirit për përplasjen Tiranë-Londër për emigrantët, kryeministri Rama i është përgjigjur me të njëjtën monedh. Janë një llum ku jo besimi po as vështrimi nuk ju duhet hedhur, tha Rama. Prikjen e të rinjve në Britani Rama thotë se është trend dhe këtu nuk ka asnjë problem për të trajtuar. Normal kur kryeministri është brand, edhe kjo punë trend do quhet. Kryeministri ishte sot në Shijak në kuadër të fushatës elektorale që ka nisur para kohe. Pasi konfirmoi kryebashkiakun aktual për një tjetër mandat, Rama u mor sërish me mediat që nxjerrin në pak ke qeverisjen. Për Ramën janë thjesht fake news që kanë si qëllim ta dëmtojnë për shkak se nuk kanë marrë gjobat që kanë pretenduar nga qeveria e tij. Sot Rama propagandën kryesore e bëri me shtëpitë që ka rindërtuar për projektin e rindërtimit pas tërmetit. Më 10 nëntor, gjykata e apelit do shpall vendimin nëse vulën logon Selin dhe financat e PD-s do t'i mbaj grupi foltore që i ka marrë me vendim gjyqësor të shkallës së parë, apo do t'i mbaj grupi zyrtar i kësaj partie. Pas shtyrjes së vendimit gjyqësor më 10 nëntor, ish-kryetari Non Grata ka rifilluar sulmet kundër ambasadores amerikane Yrikim dhe Dash, si skem e gatshme justifikimi në rast të humbjes së vulës për t'u thënë militantëve të tij se gjoja u bë me presion ndërkombëtar. Me këtë propagandë, Sali Berisha synon t'i mbaj lidhur foltoristët e sidomos deputetët që i kanë shkuar pas qerres anti-SBA, sepse e di që humbja e vulës së PD-s ja shkrin lëvizjen foltore dhe ja bën nul postin si kryetar partie e krejt drejtuesit që ka emëruar. Ankthi humbjes së vulës për Berishën ka lidhje me bindjen e tij se ata deputete ish deputet që ka rekrutuar deri tani nuk do shkojnë më pas plakut vulhumbur edhe nëse krijon parti të re, por do lëpihen si të penduar e do rikthehen te PD sepse e din që me një ish kryetar Non Grata nuk kanë mbështetje nga SBA-BE, por as nga grupimi i partive populore europiane, i cili deklaroi përjashtimin e PD-s në sekretar do të jetë Sali Berisha. Humbja e vulës më 10 nëntor do të jetë një goditje e fortë edhe për fatin e protestës së 12 nëntorit, mbasi ajo është thirrur nën logon e PD-s dhe me objektivin për rrëzimin e pushtetit të Edi Ramës. Me këtë shpresë neps për pushtet do shkojnë në protest militantët e PD-s, por nëse më 10 nëntor gjykata rrëzon Sali Berishën sekretar partie, as foltoristët nuk do të përgjigjen, aq sa ju përgjigjen në fundjavë bizneset në Tiranë, pasi njerëzit nuk mund të bredhin pas një plaku hiç që po i përdor për hallin e tij. Socialistët i druhen 12 nëntorit të dyshes Berisha Meta, jo se kanë frikë se atyre miru bëhet nëse këta tërbohen. Taulant Balaj kërkoi sot SPAK-u të marrë nën hetim Berishën për financimet ruse. Të paktën kaq fejik nuk kanë pse të jenë këta, se ne e dim shumë mirë që kanë mbrojtur njëri tjetrin. Po ta donit Saliu në Burgo Tao, e kishit denoncuar që kur erdhët në pushtet më 2013-ën dhe jo tani kur vepra penale s'ka më fuqi. Balla akuzon Berishën dhe Metën se po tentojnë destabilizimin e vendit, teksa Kosova dhe Serbia janë prag lufte për atë që po ndodh në veri. Ndërsa për reformën territoriale i vuri vulën e talljes, çështje e mbyllur, nuk ka më kohë, tha socialisti. Po kur nuk ishit kohë, pse dhat kaq kohë shfaqje në komisionin e ngritur posaçërisht, e pse i morët ato dietat kot? Kryeministri Rama priti sot ambasadoren amerikane në OKB Linda Thomas Greenfield, antare e kabinetit të presidentit Joe Biden. Rama vlersoi vizitën e ambasadores si një moment të rëndësishëm në kuadrin e bashkëpunimit në Këshillin e Sigurimit. Sigurisht Rama foli ashtu siç ai di në të tilla rastesh, ku i bëri pak freskë ambasadores që erdhi dhe asaj që kemi këtu të akredituar. Nga ana e saj ambasadori vlersoi partneritetin me Shqipërinë dhe vuri në dukje kohët e pasigurta që jetojmë edhe në rajonin tonë. E në fund Rama e mbylli me batuta për krizën energjetike, se do t'i kap gjithçkaje në pikë propagande elektorale.
Të kemi pritur me diell edhe pse tani na duhet shi, tha Rama. E vlerësoi këtë dhe natyrisht do të lutem për shi kur të largohemi, u përgjigj diplomatja e lartë amerikane. Zyrtarja amerikane u prit sot në takim edhe nga presidenti Bajram Begaj, ku u vlerësua bashkëpunimi i ngushtë mes vendeve tona, tani më shumë se kurrë përballë sfidave të vështira që po kalon e gjithë bota. Begaj mori një mesazh mirënjohje nga homologu amerikan Joe Biden për bashkëpunimin e fuqishëm në avancimin e marrëdhënieve dypalshe, stabilitetin rajonal dhe sigurinë globale. Si aleat të NATO-s kemi punuar së bashku për të mbrojtur lirinë dhe demokracinë në të gjithë botën, shprehet presidenti Biden në mesazhin e tij publikuar gjatë takimit të Begajt me përfaqësuesen amerikane në OKB, ambasadoren Linda Thomas Greenfield. Fatkesisht Edi Rama pati të drejtë. E kemi fjalën për protestën e pedagogëve më sakt grevën e uris. Sindikata e pedagogëve me në krye Sandër Kovaçin heqin dorë nga bojkoti dhe i rikthehen procesit mësimor. Rrjedhimisht heqin dorë edhe nga greva që trumbetuan me të madhe. Pse hoqi dorë nga kauza Sandër Kovaçi, për çfarë interesash? Pse mori më qafe dhe pedagogët e ndershëm që i besuan dhe ndoqën pas për një kauzë dinjitoze? E pra mos ti vi nat kur Rama e quani shikas që punon për llogari të dyshes Berisha Meta dhe tani një rrëfim të sinqertë edhe pse nuk ndodhe presim jo vetëm nga Sandri, por edhe nga Saliu. Çfarë ndodhi? E sigurt është që ajo që ka ndodhur e ka emrin turp. Konfindustria deklarohet kundër buxhetit 2023. Sipas Konfindustrisë, buxheti dhe paketa fiskale të paraqitura nga qeveria tregojnë mungesë të qartë të strategjisë të përballimit të krizës energjetike të shpallur zyrtarisht. Në një deklaratë për mediat, administratori i përgjithshëm Gjergj Buzuku thotë se në buxhet nuk është parashikuar ulje nga ankesës fiskale për karburantët. Konfindustria vlerëson se buxheti zim për të njëjtin sasi të prodhimit të energjisë nga anijet e sjella nga Bangladeshi me ndikim shkatrues mjedisor, thuhet ndër të tjera në deklaratën publike. Kundër pamfletit, trafikanti Besnik Lula i ka bërë akt padi gjyqësore se i publikuan faktin që bashkë me antarin e kartelit meksikan Sinaloa Luftar Hysa është pritur në takim special nga kryeministri Edi Rama për pazare resorte, shkullash e licenca kazinoje. Po kështu Beso Lula i na akuzon se i kemi cënuar dinjitetin e imazhin pse kemi publikuar dokumente zyrtare që ky është ortak në biznese Bigjozi me krye trafikantin Gramoz Murata edhe në kazino Mariana Bay e tre biznese me antarin e kartelit Sinaloa Luftar Hysa nga grupi mafiozi kazinove Entretenimiento Palermo, ku është aksioner. Për të pastruar figurën, Besnik Lula i ka zgjedhur avokat, një gjaje 72 vjeçar me figurë morale e penale të ndotur, emri i të cilit ka iniciale IB, por shumë ish koleg dhe viktima e njohin me nofkën Ido Manekuta, gjatë viteve 70-90 të ish sigurimit të shtetit. Avokati Ido Manekuta i ka mbushur mendjen lavatriçes dhe ortakut të trafikantëve të Sinaloas dhe bandës Murata i Xhafaj të Vlorës se figura Besnik Lula i mund të pastrohet duke i vënë gjob 500 milion lek pamfletit. Nuk e dim nëse se e ka si kërcënim për të mos publikuar 13 dosjet e tjera që kemi për bëmat dhe lidhjet e Besnik Lulajt me kartelin Sinaloa, trafikante, qeveritar shqiptar me të cilët bën zullume të çdo lloj, ose avokati Ido Manekuta e ka garantuar se do përlaj gjobën 500 milion lek nga pamfleti e ta ndajnë bashk. Por dim që gjobat ndaj mediave që publikojnë prova me dokumente zyrtare nuk vendosen skutave si licencat e kazinove, lejet e kullave, trojet e tenderet miliona euro që lavatriçja Besnik Lulaj me ortakët e tij të kartelit Sinaloa marrin nga Edi Rama, ministrat dhe kryebashkiakët. Pas Sonila Qatos, ish drejtore e autoritetit rrugor shqiptar, dhe Elona Gogos, ish kryetare e komisionit të vlerësimit të ofertave, SPAK mert pandeur edhe 8 zyrtar të tjerë për shkelje të barazis në tendera për lotin 7 rrugës Kardhiq Delvin, ndërsa po eton dy kompanit fituese dhe administratorët e tyre. Hetimet për rasti në fjalë nisën mbi bazën e kallëzimit të firmës Gjoka e Rok Gjokos, e cila pretendonte se ishte skualifikuar pa drejtësisht nga tenderi rrugës Kardhiq Delvin, por kompania Gjoka kishte paraqitur një dokument me të dhëna të rreme pas të cilit kishte kryer 70% të punimeve të njërit prej tuneleve të rrugës Arbrit. Sonila Qato ngriti një grup pune të inspektonte punimet dhe ata dolën në përfundimin se dokumenti ishte i falsifikuar, por grupi ekspertëve që përpiloi raportin tashmë akuzohen për falsifikim të dokumenteve. Nëse policët do kishin kamera personale trupi, kryeministri Edi Rama dhe drejtoria e Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore Ardi Veliu nuk do mashtronin dot duke thënë se Lajer Kurti nuk vdiq në duart e policëve gjatë arrestimit, ndërsa prokuroria do merrte si provë filmimet e tyre. Kamerat e 3000 policëve u vendosën në janar 2016, por u hoqën pas vitit 2017, kur në krye të Ministrisë së Brendshme dhe Policisë u emëruan Fatmir Xhafaj dhe Ardi Veliu me qëllim për të fshehur korrupsionin dhe sjelljet e dhunshme të policisë ndaj qytetarëve, madje edhe me raste ekstreme
si vrasja e Klodian Rashës, Pirin Xhuvanit dhe vdekja e Lajer Kurtit, pas akuzave të medias se mbar qytetarëve se kamerat e trupit janë hequr qëllimisht për të fshehur brutalitetin, abuzimet dhe krimet e punonjësve të policisë. Reagoi ministri i Brendshëm Bledar Çuçi, i cili tha se policët e terrenit do dilnin në shërbim me kamera trupi, por megjithëse sistemi smartphone kart SIM 3G transmetim direkt i bler 5.7 milion euro në janar 2016 është funksional, gjatë 10 ditëve pas deklaratës së ministrit Çuçi, në qarkullimin rrugor, në komunitet, patrulle, shërbime të tjera nuk ka dalë asnjë polic me kamera trupi, por siç duket shefat e ministrisë dhe të policisë nuk duan t'i vendosin kamerat e trupit, mbasi e din se çfarë policie të dhunshme kanë, por edhe sepse i lejojnë i vërsulin vet me urdhër nga babloku për dajak kundër banorëve që protestojnë kur qeveria u rrafshon banesat e u grabit tokat dhe u adhuron oligarkëve për kulla e resorte. Albin Kurti mlodhi sot qeverinë dhe u bëri thirrje të gjithë qytetarëve serb në veri të mos bien pre provokimeve, një thirrje serioze në këtë moment tensioni që dukshëm është artificial nga Beogradi. Megjithatë, pikërisht në këtë moment Kurti nuk ka me vete as opozitën, pasi i bëjnë presion, a thua e harrojnë kohën e tyre, si Haradinaj për shembull kur nuk pyeste kërkënd për reciprocitetin. Ndërkohë sot presidenti serb kërcënoi me katastrofë në veri të Kosovës, pa pikturpi i përkëdhelur i ndërkombëtarëve, si njëherë një kohë Putini, Vučić kërcënon se nëse shubat nuk bëhen policia që i mungon veriut pas dreqes së serbëve, atëherë situata do të marrë për masa të frikshme. Ai naivisht hedh poshtë faktin e sigurt se serbët në veriu dërhoqen me urdhër të Beogradit. Vučić kërcënon duke vendosur kushte se serbët do të rikthehen në institucione vetëm kur të formohet asociacioni dhe të zhbohet vendimi për targat. Ndërkohë Bashkimi Evropian reagoi sot duke i bërë thirrje Prishtinës dhe Beogradit të ruajnë qetësinë të mos përshkallëzojnë konfliktin, por nga ana tjetër Brukseli kërkon formimin e asociacionit të komunave serbe. Argumentet që je Bashkimi Evropian të lënë të kuptosh, ti plotësojmë tekat Vučićit që të mos plas lufta edhe në Ballkan. Mediat greke ngren alarmin se Turqia mund t'i pushtoj deri në fund të prillit të vitit të ardhshëm nëse Erdogani shes se i rrezikohet pushteti para zgjedhjeve. Prototema i ka dedikuar një artikull shterues situatës në Mesdhe duke theksuar se gjithçka mund të ndodhë gjatë 6 muajve të ardhshëm dhe grekët duhet të bëhen gati. E përditshmja greke i referohet burimeve qeveritare në Athinë, të cilët e kanë marrë parasysh situatën tepër delikate me të cilën do të përballen duke njoftuar edhe aleatët ndërkombëtar, me qëllim që presidenti i Turqisë të vinë në vete dhe të ndalojë kërcënimet për luftë kundër Greqisë. Në Athinë janë aktivizuar kanalet e komunikimit me vendet mike dhe aleate, ku ka një mirëkuptim të përbashkët për rolin destabilizues të Ankaras, shkruan Prototema. Më tej e përditshmja greke flet edhe për një sulm të mirëfillt ushtarak të Turqisë ndaj ishujve grek që janë përballë tokës turke. Si në kanalet zyrtare të komunikimit, ashtu edhe në diskutimet jo zyrtare midis zyrtarëve grek dhe bashkëbiseduesve të tyre perëndimor, ka një shqetësim të vazhdueshëm për një sulm turk në Egje. Të gjithë kanë të paqartë tani se cilat janë qëllimet e vërteta të Erdoganit në Egje dhe janë gati për çdo skenar. Pyetja është a do të kalojë Erdogani në sulm ushtarak apo thjesht do të vijojë në retorikën e fortë ndaj Greqisë? Ngre pyetjen media greke. Qeveria e Giorgia Meloni dhe ati i shenjtë Papa Francesku e ka nisur me këmbën e mbarë, duke qenë në sinkron të plot dhe mbështetje e qëndrimeve reciproke. Ata bien dakord që Bashkimi Evropian duhet të bëjë më shumë për çështjen e emigrantëve. Thirrja e Papa Franciskut për emigrantët që është sot e kësaj dite debati më i fortë publik pas vendimit të qeverisë për të ndaluar fluksin dhe koordinuar zbarkimin e tyre në bazë të ligjeve ndërkombëtare, Giorgia Meloni është përgjigjur pozitivisht. Jetët e emigrantëve duhen shpëtuar, por Bashkimi Evropian nuk duhet ta lërë vetëm Italinë, ka deklaruar Papa Francesku. Dëgjojmë gjithmonë me shumë vëmendje fjalët e atit të shenjtë që janë një monitor i gjithësishëm urtësie e bamirësie. E falenderojmë për inkurajimin e tij dhe ftesën për një marrëveshje kombëtare e ndërkombëtare në zgjidhjen e kësaj sfide që kërkon vullnetin e mirë të të gjithëve, thot Meloni. Mbi situatën në portet italiane, ku numri i emigrantëve që mbërrin nga Mesdheu rritet çdo ditë, ka reaguar edhe ministri italian i infrastrukturës Matteo Salvini me përgjegjësinë drejtuesit që duhet menaxhoj situatën në portet italiane. Grida Duma lë mandatin për televizionin. Burime konfidenciale pranë Partisë Demokratike flasin për një skup të madh mediatik. Mësohet se Grida Duma do të lërë mandatin si deputete për të bërë moderatore në Top Channel. Bëhet fjalë për emisionin politik në prime time, vendi lën bosh nga Sokol Balla. Degradimi i opozitës së Sali Berishës dhe Ilir Metës dhe animi i gabuar i Gridës në momente decisive ndryshoi komplet rrjedhën e karrierës me pritshmëri të larta të Giorgia Melonit shqiptare. Siç duket, politika nuk është më arena e famës për gratë e bukura, pasi bota surreale e medias, po aq sa politika ka filluar të josh më shumë. Tani nuk na mbetet gjë tjetër vetëm t'ju njoftojmë se çdo të hëndhet e njëjtë ora 21 jeni me Grida Dumën live në Top Channel.
Ditën e sotme është hedhur shorti i 1/8-ave të finaleve të Champions League ku spikasin super sfidat Liverpool-Real, finalja e sezonit kaluar dhe Paris Saint-Germain-Bayern në minut, finalja e vitit 2020. Sfidat e tjera janë Leipzig-Manchester City, Brugge-Benefica, Milan-Tottenham-Frankfurt-Napoli, Dortmund-Chelsea dhe Inter-Porto. Ndeshjet e para do të zhvillohen më 14-15 dhe 21-22 shkurt, ndërsa ndeshjet e kthimit më 7-8 dhe 14-15 mars. Rezultatet e shortit Leipzig Manchester City, Club Brugge Benfica, Liverpool Real Madrid, Milan Tottenham, Eintracht Frankfurt, Napoli, Borussia Dortmund, Chelsea, Paris Saint-Germain, Bayern Munich dhe Inter Porto.